Gjuhëtari Gjuvalin Shkurta i mba në duar disa udhërrëfyes së Shqipes. Është i shqetësuar për keqpërdorimin e gjuhës amtare nga mediat elektronike, mungesën e seriozitetit të nënpunësve e tekstshkruesve të librave. Dhënë të Zotit që ta dëgjojë qeveria, ta dëgjojnë shtetet e shtetarët këtu në Kosovë dhe kudo që ka shqiptar, që gjuha shqipe është element që do mbrojtur zyrtarisht. Të ftuar nga Qendra Kombëtare e Librit për të dhënë mesazhet e tyre në Muzeun Historik Kombëtar, në kuadër të ditës ndërkombëtare të gjuhës amtare, studiuesit nuk kursehen. Në Shqipëri, në Tiranë, u ndërtua një stadium i ri. Ky stadium quhet Air Albania Arena. Ku është gjuha shqipe? Gjuhëtari Xhevatlloshi vë theksi mbi përdorimin e pakujdesshëm të gjuhës shqipe në mediat elektronike, si dhe riskun e dy gjuhësisë. Është e nevojshme në mënyrë shtetërore të kemi një komision shtetëror të terminologjisë për të gjitha fushat e ndryshme. Një gjysmë shekulli pas mbajtjes së Kongresit të Drejtshkrimit, diskutimet për efektet negative të përdorimit të gjuhës standarde i konsideron si shterp. Mund të bëhen edhe tre kryeministra në Ballkan që janë shqiptarë. Unë bëj këtë pyetje, në qoftë se nuk do të kishim bërë këtë kongres 50 vjet përpara, çfarë do të bënim në ditët tona me gjuhën shqipe? Me çfarë fytyre do të dilnim përpara Evropës së Bashkuar?